Dokumente për çka është dënu Zenel Dranga dhe i takon dhe e mohon. Dokumenti flet vetë. Ka vra dhe Mitën Nikën, ka ik në Jugosllavi. Kjo është aktakuza që ja ba për Shyqyri Qokut dhe flet vetë. Sa për që birucash e kush janë, Martin, nuk ka met me diskutu një ordinjer. Dokumenti flet vetë. E, kjo është e vërteta. Shkodër, në njef, një dishmitar të dali një njeri në botë që Martint e kanë spionu, atëherë po besoj edhe unë. Por, nuk deshta dhe me e pisku kaq fort, por e kërkoj vetë, le ta baj. Fakti është ky dokumenti, jo përrallat e tija.